Nga suplementi Pena Shqiptare po shkëpuz disa poezi të autorit Ilirian Zhupa. Le t'i ndjekim së bashku. Përgatitje për një udhëtim të largët. Mora sytë e mi të lodhur edhe i futa në xhep. Veshët i mbylla në një kuti hermetike të veshur nga brenda. Do i nxjerr të shikojnë e dëgjojnë. Vetëm po mbërrita në ndonjë ishull të shkret. Ku luaj natyrshëm dritat, ngjyrat dhe zërat. Flegrat e hundës i mbusha me lecka e dyll, që të mos tundohen nga aromat e rrugëve dhe avujt. Po kam një problem me gjuhën dhe me lukthin tim të mpirë, që duan fshehur në një qoshe të thellë e të lagësht. Puzët e djegura nga puthje, pasioni, mashtrimi, do i fus midis teshave në fund të çantës së shpinës, të veçuara nga dhëmbët kafshues dhe nga qjellza e lartë e shijimit, nga frika e mëkateve që mund të na shfaqen tinës. Në mollzat e gishtave vura gishtëzat që përdorte kur qepte nana. Kështu mund të ruhem të undimeve të prekjeve intime në një qas ligështie. U vesha trash, jo nga të ftohtit, por që të mos dëgjohet si përpëlitet zemra në këtë prag aratie. Urdhërova këmbët të nisen për ullë, pa adres, ku të ru. Po këmbët nuk binden, si kur kanë hedhur rënjin në këtë vend origjine. Koka gjemon, duhet marrë në sqetull dhe ajo gjithashtu. Pastaj të vazhdoj rrugën time. Poezia tjetër titullohet Për tej. Për tej jetës është vdekja. Po, ç'është për tej vdekjes? Për tej dashurisë është urrejtja. Po ç'është për tej urrejtjes? Për tej dritës është errësira. Po ç'është për te i errësirës? Për te i së keqes është e mira. Po ç'është për te i së mirës? Për te i fajit është falja. Po ç'është për te i faljes? Për te i heshtjes është fjala. Po ç'është për te i fjalës? Për te i shpirtit është syri. Po ç'është për te i syrit? Për te i zjarit është hiri. Po ç'është për te hirit? Për te ëngjëllit është djalli. Po ç'është për te djallit? Për te haresës është malli. Po ç'është për te mallit? Për te meje je ti. Po ç'është për te teje?